Titujt kryesor të gazetave e enjte 24 dhjetor 2015, Gazeta Panorama. Vendos gjykata, pezullohen gjobat e reja për biznesin. Gjykata kushtetuese vendos pezullimin e super gjobave të reja për biznesin. Në Ranzi presim anullimin e të gjithë ligjit. Samir Epishti, shqyri qoku kriminal me pagesë, falja e Ramos, premtim solem që duhet mbajtur. Përgjigja e profesorit nga SBA, ishi dënuar politik, rreshter shyqi, përgjigje si rojeve që na rrihnin në burg. Braçe akuzon Fevziu letër Ramës, smerë me konet, Fevziu flet për pasurinë e tij, verifikoni të ardhurat e mia. Reforma në drejtësi, Vasili, Komisioni Venecias gjykat si vetëm. Vjedhja e bankës, apeli shpall fullanin të pafajshëm. Vrasja në Bathore, pranga në hotel autorit. Një dorë profesioniste në reformën e drejtësisë. Ambasadori i Melkizedekut dhe Republika e Bananeve. Nevoja për hetim të plot mbi djegjen e bunkerit, që Shqipëria të ec përpara. Gazeta Shekulli, drejtësia SBA thyen Berishën, ambasadori amerikan bisedon me ish-kryeministrin dhe më pas takohet me Bashën. Donald Lu detyron PD-n që të pranojë opinionet e Komisionit Venecias. Gjykata kushtetuese pezullon ligjin e gjobave ndaj biznesit. Letra nga Burgu, kërkesa e fundit më lini të vdeste nëna ime, në mbrostar në tragjedinë e familjes Meçe, kalvari i Arturit që vdiq nga kanceri me pranga në këmbë, rrëfimi tronditës i mimozës. Vrau 28 vjeçarin, arrestohet autori. Odise Paradini, dekoratat nuk mund të na hiqen pa vendim të gjykatës. Tiranë, biletat më 1 janar 2016, kyçen ato buzët. Lista ishte për ndjekurit 800 emrat që përfitojnë. Marcel Rupi ju tregoi koleksionin e mustaqeve të gjyshit aktor. Gazeta Shqiptare, 500 ndërtime pa leje, prokuroria akuz për 28 zyrtar, ish kreu i inspektoriatit Ferenc Hoxha dhe varësit e tij në gjykatë. Çohen në gjykatë ish në punësit e inspektoriatit ndërtimor të bashkisë në kohën kur ajo drejtohej nga Lulzim Basha. Akuzohen për shpërdorim detyre, lejuan objekte pa leje. Ligji për hapjen e dosjeve, Bilal Kola, munges vullneti për zbatimin, kreu i të përndjekurve jam i pezmatuar. Letra për Komitetin Qendror të PPSH-s ka liberalizim në burgun e Spaçit. Donald Lu takon Berishën dhe Bashën, PD okay për reformën. Ku është Ana? Vjen në Shqip libri që tronditi Italinë në vitet 80. Meta, festa e PD-s do shkoj apo të më kishin thënë më herët. Shqiptarve u kanë humbur erojnë. Shimon Peres prej Ramën, ju e transformuat Shqipërinë. Dy gjimnaze, letër për qeverinë, rrim 3 vet në banka për ngroje. Të përndjekurit emrat e trashëgimtarëve që përfitojnë kostin e parë, kartolina hapur për kryeministrin. A do të burgosen politikan në 2016? Gazeta Dita, reforma dhe jo lajme, Manjani, Venecia, gjykata e reformës, pse ministri thot se po humbim kohë me amendime kushtetuese të cilat janë më tepër garanci për pushtetin se për qytetarin. Terapia antikorrupsion sipas Manjanit, rivlerësimi i gjyqtarëve dhe gjyqtarët e rinj. Shembulli i Irlandës me 4.5 milion banorë dhe 105 gjyqtarë. Si komenton ministri deklaratat e Lu dhe Vllautin dhe kush po kërkon uljen e dyshemesë referendumit? Kushtetuesia bllokon ligjin e ndëshkimeve të ashpra tatimore. Ultimatumi, bileta 70 lek ose në 1 janar fikim urbanët. Mesazhi i Islamit nuk është shpata për dashuria. Shenja e gaforrës dhe binjakëve parashikimi yjeve për 2016. Po Kristaj Qiramës dhe Rutshit, ato të hiqen dekoratat, 4 dukurimi drejtsin, krimin dhe anasjeltas, ish krye polici i bashës korupcion me 520 ndërtime pa leje. Gazeta Tema, dokumentat e deklasifikuara, ja pika e kthesës së Berishës me SBA-n. Historiku i një skandali, 16 muajt e fulanit nga guvernator në pranga dhe tek pafajsia e shpejt. Spitali i Verdh, burgu kushtroheshin si të çmendur intelektualët gjatë komunizmit. Trifon Gjagjika, historia tronditse e poetit të pushkatuar 52 vjet pa varë dhe histori. Editorial nga Mero Baze, përdorimi dhe keq përdorimi i raportit Venecias. Beti Njuma, pse kemi fritë të shkruajmë për seksin. Erion Braçe, për të ndershmin Blendi Fevziu. Shqiptarja.com, pensionistët. Shpërblimi jepet me vendim të posaçëm. Ministrat pranojnë propozimin për ndarjen e shpërblimeve para datës 31 dhjetor për 614.000 përfituesit, kategoritë që do të marrin 2000 lekë dhe ata që do të përfitojnë deri në 3000 lekë shpërblim. Ramiz Alia tha, Mehmet Sheun gjithsesi do ta varnim. Reagon drejtoresha Persida Aslani, çmimi i Vrimës ju dha një libër të edituar bukur. Plani rregullues Tirana dhe Durrësi ndahen në 11 pole, ja ku investohet projekti i qeverisë për caktuar format e zhvillimit ekonomik dhe lejet që do t'jepen. Negociatat, ambasadori Lu bisedime me Berishën dhe Bashën për reformën në drejtësi. Meta dhe Rama bëjnë pakt për reformën, palët gjejnë gjuhën për propozimet e Komisionit Venecias. Periferi për një 2016 plot mirësjellje dhe bërshësi. Grimca urbane, prag festash dhe kujtimi i gjyshes. Gazeta Mapo, vendimi gati shpërblimi 614.000 pensionistëve për vitin e ri. Fushata kundër evazionit kushtetuese pezullon super gjobat për biznesin. Basha pas takimit me Lu, drafti i Venecias baza për reformën. Velia, ndërmarrje publike për pastrimin e Tiranës. Drejtësia e Robin Hood, rrënjët e liberalizmit gjerman, që Shqipëria të ecë përpara. Sfidat e arsimit të një botë të paqëndrueshme. Rrëzohet Zajednica, marrveshja për asociacion. Gazeta Shqip, LSI si PD, reform si pas Venecias, Lu negocion me Berishën dhe Bashën.
kreu i PD sekretit e opinioni i komisionit, për te një dekorate të anatemuar, dhuro bot, apelit thyrën rekordin pa fajsi fulanit vetëm në një seancë, Rama, vendet e vogla mund të bëhen të mdha, tabaku pronat si pas modelit kroate bulgar, super gjobat në e biznesit kushtetuese pezullon ligjin, lotaria me kuponët tatimor si ta përfitoni, Florence Hoxha në gjyq bashkë me 29 ushtarët, fshinjë i vjetë të drut gruaja tenton ta djeg me benzin, operatorët nga një anari asnjë urban në Tiranë. Rëzohet Zajet Nica, apeli a Jagës respektoni vendimin. Gazeta Sot, byroistët kundër qeveris, mua Aslani, nuk i dorëzojm kur dekoratat, do t'i shkrim para se t'vi policia. Sali Berisha një mos minjoz e hoqim nga fshati ku hante pula gur. Thellohet konflikti për dekoratat mes ish byroistëve dhe politikës. Shenasi Rama i përgjigjet Murrizit. Argati milioner Lushnjës nga traktoristu bodhitorist lufton bashkë me Saliun komunizmin në Myzeqe. Rama Basha nisin sulme ndaj Ilir Metës me ushtarët e Soros, kryeministri në zyrën e kreut të LSI-s pas akuzave në Huffington Post. Lindita Nikola vazhdon grabitjen e shqiptarëve, bllokon doktoraturat edhe për vitin tjetër ja alibia e ministres. Ilir Meta pas largimit të kriminalëve duhet të dekriminalizohet fjalori në parlament, ja pse nuk shkova në festën e PD-s. LSI kërkon maturi për reformën e drejtësi, Petrit Vasili duam ligj profesionist, jo populist. Donald Lu në zyrën e Berishës dhe Bashës u dorëzon raportin e Venecias për reformën e drejtësi. Rrit presionin për votimin e draftit të konfirmuar nga BE. Kushtetuesja pezullon gjobat e qeverisë ndaj revanshin represiv ndaj bizneseve. Mbledhje në shqup për aksionin e ri politik do bllokojnë hyrjet e ministrive të korruptuara, sulme ndaj ministrave me dosje. Koha jon, PD-LSI, reforma kalon nga Venecia. Partia Socialiste nuk ka konfirmuar zyrtarisht qëndrimin pas rekomandimeve të Komisionit Venecias. Ambasadori Lu dhe Berisha, reforma e sistemit të drejtësisë për Selim Blu kalon nga ish lideri i PD-s. Parashikim për 2016-ën, një refuzim për ftesën e Edi Ramës, ambasadorët dhe Alianca Antireform. Meta, reforma në drejtësi të bëhet larg çdo emocioni dhe tensioni të panevojshëm. Mazniku, rritja e çmimit të biletës për transportin urban nuk diskutohet. Panorama Sport, Mur Bardhe Blu, Tirana fut në krizë Kuksin, skuadra e Dajës fiton për herë të parë në Zeqiri Meri, vendos goli i Muçës, zhgënjej nën kampionët liga do ketë disa largime në janar. Skënderbeu bie në Vlorë te Uta i fik llampat Partizanit. Mes fushori Avdija i vishim kuqezin nëse me do të Debjazi. Vllaznia e bën fest Bind Laçi. Saki, Ancelotti fiton te Bayerni edhe me 11 portier. Inter Milan derbi ashpër për Kandrevën. Hakmarrja e Dybalës me shok u rritet vlera 52 milion euro. Të panjohurit që u bën yje, 10 zbulime surprizë. Në prenjes, lojtari brazilian jetoja vetëm me byrek.